أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم الحمد لله رب العالمين نحمده سبحانه ونشكره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله أشهد أنه صلى الله عليه وسلم بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Falënderimet më të sinqerta kufshin për Allahun subhanahu wa taala. Atë falenderojmë dhe vetëm për Allahun ndihmë dhe fali kërkojmë. Të kalim mbështetemi për veprat dhe veset tona të liga. Dëshmojmë gjithë bashku se nuk ka zot tjetër pas Allahut subhanahu wa taala. Vetëm është ai që meriton të adhurohet dhe askush tjetër pas tij. Dhe dëshmojmë se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është rab dhe i dërguar i tij. E ka dërgu Allahu pas dhe mshirë për gjithë njerëzimin, në mënyrë që t'i nxjerr njerëzit prej krizav, prej depresionev, prej ngushtimeve të ndryshme shpirtnore në gjersin, në qëtsin dhe në rahatin e këti dini. E falendroj Zotin në mënyrë të vazhdushme që nga ka bo i pjesar, i sar dhe besimtar të saj feje. Dhe elhamdulillah, ato që pe folim për përjetojmë një jetë drejt për drejti, lutë Zotin që ishala Zotin nuk në largon asë njëherë për i kësaj drite. Dhe ishala unë bashkë me ju të gjithve vdesim duke qenë vetëm besimtar dhe në asë një formë tjetër. E lusë Zotin që ishala Allah unë abën vëzër dhe besimtar të cilet jemi taku dhe po takuhum këtë shpitë Zotit vetëm për hirë të Allah subhanu tala. Ishala gjdo hartë që keni bojti këtu Zotit ja pranën, edhe krejt veprat e mira që i bëni edhe sot edhe ditët tjera, inshallah Zoti ja vendos në të peshojnë e veprat mira. Inshallah ky vend dëshmon për neve e jo kundër neve në ditën e gjykimit. Të nderuar vëllezër, edhe në herë ju përshëndes, selamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nëse veç e kujtoni herën e kaluar kemi folur për la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khair. Kemi folur për një fenomen, për një qartje e rëndësishme që ka qenë titulli i ligjëratës kaluar para hytëves, ka qenë ajeti Kuranit, mos e llogarit në atë keq për juve sepse ajo është mirë për juve. La tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Mos e llogarit në se ajo është keq për juve, ajo është mirë për juve. Dhe jemi mundu me shpjegu nështë ka pak edhe ngjarje prej historisë ku në shishimin e parë zakonisht jënë dokë si të këqia, mirë po me që thatë Korani ka qujtë si të mira, dhe më honë ma zdo të keqet, edhe aje që do ndodhi këto dit dhe aje që do ndodhi të ardhmen sigurisht se gjithëherë më shefe diçka e mirë. Prandaj edhe vetë shpifjen që e bënen munafik dyftyrshat që i bënen grus të pejgamberit Aishës radhiyallahu anha që e vazhdoj një shpifje për një muj dit në përgjuhet e njerëzve, në fund të kësaj historie Allahu i tha la tahsabuhu sharran lakum, mos e llogaritni këto keq për juve, kjo është mirë për juve. Së nderuar vëllezër, do të trajtojmë një temë pas natyrës tjetër. Inshallah nuk do të jetë një ngjarje e vogël e shkurt që në farforme është bajag i vështirë me sqegu për arsye se ka shumë mundësi mu keq kuptuar ose një pjesë njerëzve me na keq kuptuar në ato që do ta sqegojmë tash. Ju kësha lutë që maksimalisht mundohëni me më kuptue në ato që a fakt dhjeshti fori tash e tuti. Fillimisht ndërrua Lazar, po ju referohu ma jetë kuranore, ka thonë Allahu, men kane ju ridu l'hajate dunja, wa zinëtëha, në wafë i lejhim a'malehum, fiha wa hum fiha la ju pëkhasun, u lajke dhe ledhine, lejse lehum fil akhirat i ilën nërë, wa habita ma sanahu fiha, wa batilum ma kanu ja'melun. Ajetin në surën Hud 15 dhe 16 ka thonë Allahu subhanahu wa taala, ata të cilët dëshirojnë krejt mirat, krejt se vafrin me marrë këtë botë, dhe më thonë njerëz nuk e besojnë ditën e gjykimit, nuk besojnë mazdekjes se ka jetë, krejt besimi ty në është
kjo bot, minat e kësaj bote. Edhe këtë aktiviteti tyre në këtë bot lidhet me interesat e ngushtat kësaj bote. Ata njerëz nuk kanë interesa të asaj bote. Gjithçka e lidhin me këtë, çfarë thotë Allahu? Men kane juridu l'hajat e dunja, o zinëtëha, ai që e donë këtë bot, dhe lufton veç për bukurit e kësaj bote. Në uafi i lejhi ma amalehum, këna mi adhon ato që dëshiran. Wa hum fiha la yuqasun. Edhe në atë bot ata nuk do të jenë, domethënë, nuk do të jenë në humbje. Do t'ju dhom ato që kërkojnë. Për ato që luftojnë do t'ju jap në atë bot. Mirë, po problematika është ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati ila an-nar. Mirë, po çata njerëz ditën e gjykimit nuk kanë kur gjë tjetër vetë zjarr. Se krejt jetën e kanë lidhur me këtë bot. Edhe definitivisht nuk i ka interesu mas vdekjes. Edhe punë që i ka bon këtë bot i ka lirë thjesht me rezultatet kësaj bote, nuk i ka lirë me asë një rezultat botës tjetër. Po thëtë Zoti, po për këtë bot ja dhom, qka të kërkon, knesh do tjetë ditë dëshmun, do t'ja apu maksimalisht, veç në botën tjetër nuk do t'a pret kur gjë tjetër veç zjarri. Pse nisa vlazni me këtë ajet? Pse fillohë me këtë ajet? Pra shuë se sot njerës të dojmë na i klasifikojmë dy loj njerës. Njerës cilat punojnë, veprojnë edhe nuk synojnë kur gjë Zotin, asë ahiretin, veç këtë botë. Edhe plotësisht këtë aktiviteti tyre i madhë varet drejt për drejti me interesat e kësaj bote. Grupi tjetër i njerëz vjen njerëz cilat punojnë edhe për këtë botë edhe për ahiret. Mirë, po shumicën e punëve që i bojnë këtë botë presin rezultatin e Zotit edhe këne edhe në ahiret. Ka shumë ajete që folin për qitë temë, ku Allahu Azza wa Jall i ka qërtu, i ka kritiku, ju ka premtu të dëshkim atyre të cilët punojnë veç për këtë botë edhe nuk shpresojnë asë pak në atë botë, edhe krejt rezultatin e ty në tjetës e dëshrojnë këtë jetë. Për thotë Zoti, këna mi avon rezultatin këtë jetë, veç në ahiret s'ka kur gjëverjuhe. Një farforme natë që eventualisht pretendojmë në herë me qenë fetar edhe mundohë me qenë për pikë në fe. Kur përna bjen shpesher më taku me njerëz që kanë biznes, kanë pare, po nuk i ndresen për ahiret, si kur për një në vetën ka e pak në nëshmu. Edhe na që falim, do anë që mundohë me qenë fetar, po pretendojë që jim këmë disa, po që besojmë që jemi në rrugën Allahot edhe pretendojmë me punu edhe për këtë bot edhe për atë bot. Kur patakohëm edhe njerëz që kanë shumë kësaj bote e cilët nuk menojnë për ahiret, për penina vetën pak në nëshmu me dëqysh po guzojnë edhe fujnë në situjnë se ata ta bujnë bajat pëse ko fara e zëtë një edhe na që falim të aje dhët në mund shkrytë së mund fulim për aty nëse aje ta mund me fare. Në qo se në ndodhë që kja neve defekti nuk është ata, është të na defekti. Nuk kanë faj ata pse ata na shtypi ne e shtu. Po pse na nuk jena bol krenar në ato që e posidojnë. Edhe mos eventualisht për i lakmojnë në ati, si të lakmojnë ta na e të shtypi. Për ata dhëtë në posë kujdes. Në qofë se aj mburët me diçka të fëj bote, na mburë me ato që kemë në ahire. Edhe na mburë me ato që kemë prej fes. Pra ndaj vazni, po du me të regunin gjarje, edhe nështë ta krejtë të që e fulle për me orë dhejtë në shkën gjarje. Që kënë gjarje, jenë dy personajë a bojnë pjesë, në këtë të regimi shkurt, që të regimi një sërit, në islamisht. Dy personajë plëtësisht kontraditore. Njëni personajë është i biri kryetarit, i biri halifës, djali halifës, pasunie, bukurit të i bote, male, deri, faktikisht sa sotës me ndohet. Edhe në anën tjetër është një personaj, një besimtari devatëshëm, besimtari mirë, takvaj, devatëshëm, punëtori mirë përveqat, jashtë zakonisht i varëm. Edhe zhvillohet mes tyre një debat, një dialog. Këtë na që jemi këtu në prezent, edhe ata që në ndëgjojnë, ja mërmenja që kur tinë që ta dojmë me diskutu në debat, kush fiton këtu?
ta në thënë, djali kryetari i bëhës, pa i ka pare bëllë, dhe aje mund të, këj shkret, këj hasëm, ku me fitu këj shkret, këj shkret. Mirë për me të datë, mund ka bu për shkipje shumë, këj shemull edhe, e këm ledzu, dëmonë njënën prej libra, edhe dëmonë me vete, kam edhe librin që a i hoxha që ka diskutu, edhe më ka bu shumë për shkipje, se ka ndodhe këndrëta. Nuk unë diku, këj varë një pej pasunis, djallit mretit. Po djalli mretit, unë diku pej varëfris, këti adhë i badet gjithë. Qka është nuk o kejtë e zakonshme. Nuk është kejtë. Për dhe dhe këm po të që shëtë, nuk po thiri une, në fukar Allah, ke dhëtë me konë të vazhën. Që ata thash ma erët, është rëzikë në më keqë këtu. Po po thiri që me gjithat, dhëtë me qenë krenar pësi e musliman. Edhe, dhëtë mburemi me moral, me edukat, me punën që kryna. Pra sy se, se dikush ka, se dikush nuk ka, aje nuk është shaj që Zotë e dënë, ose nuk e dënë. Dhe bom, pëse dikush nuk ka, nuk është shaj që Zotë e se dënë. Ose pëse dikush ka, nuk është shaj që Zotë e dënë. Dhe më thonë, prezenca madhe, të dëmë, ose mos prezenca nuk jenë dëshmi, se dikush është i mirë ose i keqë. Me tjetër sa në dëshmohet, bururia dhe mirësia. Me zratë, dhe më leja një tashtë të paracit i kretë, në gjarin, kështu, fillë për perë. Kjo gjore ka ndonë në Irak. Edhe djali mret, djali i halifes, e ko amin Ali ibn el-Ma'mun. Dhe më thonë, personajë është Aliu. Ali është djali i krytarit, i halifes el-Ma'mun. Njeri cili i ka shiju krejt mirat e kësaj vote. Edhe po jeton një palat, jashtë zakonisht, i rregulluam me jashtë dukunisht i mirë. Në ditë për ditëve, po quhet me nxjes dhe po del në teras të fallatit. Edhe të kqyr krejt tregun e Egjipt e Irakut. Edhe po i shën njerëz ka punojnë televizin, ka punojnë me xhallu. Po shën njëri të shkret, ka punon ka igro kulicës. Edhe po si hamal, një vajt njerëz e mallit. Edhe pja të rika i po i bo për shtypje, po do me këqyrë që shpo punën a njëri. Punojke derin ku në ora 9-10 me nxezit, e lagi kolitën, u largojke pak të lumi, marrë ka avdes dhe i falke dyre qate. Namazin e duhas, dhe një është namazin paradites, dyre qate. Ma që t'li në djeli deri gati të del djeli në manë mes dit. I falke dyre qate, u këtej kënë punë, punojke dhe në brekë. Kur vike dreka, e bleke një të bukë të stëf, edhe u këthej këtë lumi, e lakë nuj edhe hanke dhe falke, mërke avdës dhe falke drekë. Edhe dy ditë, rada zi, djali mretit, djali i zëtni, djali i halife, djali i krytarit, të përqel dhe rasin i njëri punëtori thjesht, qarë jetë për bënë krejt më deshte jetë thjesht, po me gjithatë, adhuru si jashtë zakonshëm, edhe kur e kryke në mozën u lëtë, ke i rrëshin lëtë. Dytit radha zi, djali mretit për vërqen në njëri krejt tjesht. Ditën e tret, e ordnën njënin prej shërptorve, e thët, lëshov, shkon treg edhe qatë filan njërin me qatë me kolit që përpunën, thujt, ka thirë khalif janë në rezident, ka thirë në shpe. Po ka punë, diçka me ty. Dela i shërptor edhe shkon treg edhe gjonat njërin që përpunën me kolit, se thët, zëtni, ka thirë mreti me ardhë në rezident, ti ka dhe muhabete me ty. Tho do lajk, nuk viju në atje. Pse? Thot, kur shkun pos probleme mreta? Thot, as ma kanë prish, as ja kanë prish. Thot, ata kanë jetën e vetën e kam jetën tem, fërës kam që me pos më abete me ata të mëj. Thot, është urë një halifës. Para se më orë me të marë me ushtri, hadë më mirë me mirë kuptim. Edhe ndërku e bimë kjo shërptori këtë adhurusin, këtë punëtorin, e lenë këllitën ka dalë edhe shkën të palati. Kur shkën të palati, që ka me pagë? Kur njëtë vetë kësë ka pasë i palati, asë ka shkela si palati. Edhe në gjithët shkallet, ka dalë deri sa shkën të djali halifës, Ali ibn el-Ma'mun. Edhe i thëtë, a bën me ditë pëse më këthirë? Sa të në kur këtë që këmë bo juve? Po dhe kur kërku për juve s'kam kur gjithë? Sa herë të më vjenë ngosht hesapi, unë e zotë si këthina, me ju e fërë, s'kam qenë në pospunë.
Thot, dëgjoj zotni, thot që dy ditë jam kasë për cili atë punën që jetë e bon trek. Thot edhe qatë shumë më ke lonë për shtypjet mirë, edhe qatë shumë më ke dhimë, thot ku më ofru një ofertë, e ki një shantë. Qëfa shantë? Thot a peshe këtë palatë, thot ka dhu ma bëllë, thot qa ki në familje, ka në ki të shpia? Thot të shpia kam nonën e smutë, një motre kam dy sytë qërë, edhe kam grunë. Thot gjithë ditën agjërojnë, gjithë ditë në gjërojnë se s'kanë qamë hongër. Thot unë e punoj gjithë ditën, edhe unë dhe më thonë punoj për ta, mbromi ja u që iftarin se s'kanë hongër gjithë ditën edhe bujnë e iftar bashkë. Hanë regullë thot, oferta që përdo ofrej është, apo shkën mi marë kejtë familjen edhe me ardhë, për t'i dojnë në një apartman aty, në dëllu me banjën edhe jetë me mu këtë bashkë. Edhe një pjesë të rogës kam e ki gjithë ditë, më zdilë më më punu me këllit. Mirë po, vazhni të dashëm, ai që e besimtari fort, ai që është i pajtimit me caktimin e Zotit, edhe ai që i tutit se mos përhupa i retin, është shtirë me mashtru kjo botë. A dini që i thëtë djalit më rritit, i thëtë Allah e shpërblet, edhe po më vjen shumë mirë që ti kemë ndu kështë për mu. Thëtë po, fatë këtë sështë në nësë më i dikë. Thëtë sa, ma mira e ka shëllë ati e ka rëzëllë ata, me onë nërpik me i këtë. Thëtë ja, po frigurën e me onë me i të ju këtu, ju nuk falë një këtu. Nuk kërinë në rukë zotit, e bohë nësë ju. Edhe më prishet zemra këtu, me bohë me onë këtu, shmë i mo me qitë lëtë kur të falë në. Se më rritet pak menja, të nejtë me ju dhe këtu dhe bohë me pak i malë me njëherë, i në nëshmoj njerë, edhe është dëru me harru zotin. Edhe së pranej ma këtu. Mas një mori për pjekesh, e vrejnë që ky adhurusi, ky punëtori, thëtë, të kësha lutë në fund, më dhonë leje, më këthy të punë e me këllitë. Edhe me kry punën të anë, me mundu fakt gjithë me asigurue, familjes, ushqimin edhe veshëmbasin. Dere sa, i jep leje, këthejhet në punë vetë kë, dy net, djallin e mretit, e brejnë kje qashtje, e mundën shpirë. Që shumë mujtë një njëri varfën, dhe manë, në qësë se këqyre dialogu dhe debati, një djallin mretit, boni përpjekje me ndiku të një varfën, po ndodhe këndër ta. Një besimtari fort, me këmgullësin e ti, me dëvëqmerin e ti, me mirësin e ti, po edhe me varfërin e ti, ndikajtë një njëri pasën. Kërë bonë dy ditë, gjatë meditimit, një natë, mes natë, djali mretit, ju sa shëptorve, sa po dalë, edhe së këthej në monë në palatë. E hje ku atë polëtën e me njërare, edhe i veshit dhe teshat tjeshta. Edhe shkoj u botë trektari tjesht, punoj ke masnej, për një kafshat, dëgjues. Edhe kur së mujti me ditë, halifja kaj me djali. E kryetari, kur së mujti me ditë, ku shkoj djali? Djali shkoj, ju bashkan gjithë punëtorve, ju bashkan gjithë njerëzë që ju falëshin natën edhe ditën, po dhe punonin njërë kësishtë. Deri sa, qashtu i thjesht, i grahke kolitës, punojke, asë njëri nuk e digi që ajo djali mretët. Edhe asë njëri nuk e digi që ajo vullnetarisht e ka zgjedhë atë punë. Deri sa, e boni një shok të mijën të rekti edhe fillun bashkë, të natën e falëshin gjithë ditën punojshë. Deri sa jërë dheka, edhe në zonë i dheka edhe u dashke me dhonë shfirë. Kur jërë moment i vdekes, e thirja të shukën e ti të ngusht. I tha, unë do të vdekë s'ka pështim. Ta dhe që pëtalon i amanet. Edhe në ziri unazën e mretit, unazën e palatit. Para më dëni vetë që atë unazën pashtita i dalë për i krizi. E në ziri unazën tha, kur të më varrash, të më falë gjenazën, të më shtish në dhejnë, tha qëja babës që të unazën. Edhe kaldoj që djali jëtë, ka hjek dorë pe një jetët lumëtër, po ja largë Zotit. Tha ja ka zirë një jetë e fështirë po ofrë Zotit. Dhe më thonë, një knatësi e zgjedha një knatësi shpirtënore para një knatësi e materiale. Se atjet e baba kisha krejtë mirat, po sisha i knaqë. Se nuk e nisha afërsinë e Zotit, edhe nuk mujsha me qenë adhuru si madhë. Tha dhe ja pa përparësie afrimit të Zotit, ndaj vujtë edhe probleme dhe të lashe të toj, se i bute, edhe nuk shoj lartë vdeqë,
e varosi, shoku i tij ja fali gjenazën e varosi, edhe mor mas do ditë e mor nazën dhe po shkon te mreti te halifja el Ma'mun. Edhe po i trapet nder dhe po futet, edhe i shmërzit ai për djal shumë, sa i shmbo vjet se kishte djalin. Edhe kur nxjerri u nazën e djalit tina, ja nisi mreti po kan. Sa djali jet, unë jam shoku i djalit tan. Sa po të përgëzoj, djali jet kanë rujit, e kom vërros me dy durët e mija, veç përgëzoj se ka qenë adhurusi ma. S'u ka da kur sezës, nuk ju ka da kur agjerimit, edhe hedije, edhe dhurat të ka qenë një nazë, edhe të kaftu edhe ty me bo atjetin që ka bo dhaj. Qëtu në gjarje, edhe të këtila, tregojnë për një pjesë njerëzve që kanë besim të fort, kanë iman të fort, janë besimtarë devotshëm, edhe nuk njerëz që kanë e kanë mallin, po se kanë Zotin, Zot më lan ata me ndikun neve. Do të thonë çortse, një njerëz i pasur, një njerëz me mall, një njerëz që ka shumë, po nuk e ka Zotin, nuk është afër Zotit. Atë njerëz do të më toleru ai me ndikun neve. Çoftë ai ndikon neve, na kemi hukë në atrash. Po na du të me ndiku të aji. Dhe vëqmeria jun, namaz jun, qëtësia jun, besimi jun, imani jun, rahatia jun du të me ndiku të aji. E cili i ka gjitha po Zotin, nuk e ka. Prandaj, aji që e ka Zotin është fitimtar. Edhe aji që me Zotin, pëse me një vetën diskriminun. Aji që i bjen Allah në sejtë, aji që i qëtë lëtë për Zotin, pëse me një vetën diskriminun. A ka A ka pasunime a madhe në këtë bot, në qofë se të dikush o rabi Zotit, i vjen 5 nditjes në sejtë, edhe nin vetën që Allah i të dënë. A ka pasunime a madhe? Në qofë se të dikush, duhet me ndiku në dikan, na duhet me ndiku të tjetë. I ora të tjetë me ndiku? Të na. Normal, e mira këtë mira u konë, na të palatin me rrëllatë, aty më boj badeti. Se na nuk thujna, na nuk jem të thonë që për me adhuru Zotit në kush me konë i varfën. Të thëjmë të se kjo është qësë të thëjmë të shumë gabimi matë. Na përthojna, me mujtë mi bashku dyjat, është pa tjetër. Veqë dhe mendjen për të rikëm se pasënia ma dhe me gjatë është rëzik me ndikue, në të kondër penë. Mirë po, spjegimi ju në është se në qëfë se mundu mi bashku dyjat edhe palatin edhe afërsin e Zotit, kjo është me mira. E në qëfë se s'munu me bukta atëre, cilë si japëm për pasi? Jepëm afrimit të Zotit edhe pse e lanë për një kohë të shkurt palatin. Prandaj ndërua mezer, ajo që nështë të përfitohet, se i kësaj njëjarë që ka ndodhë në periudën kur khilafeti islam ka qenë në Bagdad, në Irak, dhe kjo njëjarë të regën për dy individ, zonë që faktikisht kanë pasë bindje dhe pikpamje plotësisht kundër ta, dhe kush të kush kanë ndiku faktikisht, po të si i këshilë që për vetë dhe për juve që me të vërdet duhet me punu vazhdimisht për me arrit pasunin, po me gjatë ajo që mu faktisht shpeshëm lëndon në shpijet sene kur i vrejt disa njerë që jënë shumë i badetëgji, shumë adhurus ndaj dhe në ajer përshkak që ata nuk kanë një vetën pak ma diskriminon, unë e kështë thonë për kundra zi në qoftë se një vetën që i badetëgji ma jetë shumë qetë mose një vetën i diskriminon për kundra zi, ti e shumë i pasun se me veti ki Allahun subhanahu wa taala. Edhe për kundra zi, asniherë mos u dërzo që dikush të ndikoj të ti. Po ti bom përpjekje me ndiku të tjerë se me gjithat ato që ka aj kanë mundësi ton me bo. Ndërsa ato që ki ti është pak ma shtirë me bo tjerë. Dhe ato që ka aj së është argument që ajo është i mirë. Se ato që ka aj e kanë edhe të mirë të dhe të këshitë. Këto që ki ti e kanë veç të mirë. Ato që posedon ti e kanë veç njës të mirë. Ajo që ka aj, ato kanë edhe të mirë atë qitë. E lusë Allahon që i shala zutin a përmisën gjithve, selam aleikum.